Jetë për së drejti në ekranin e Report Televizion për të vjuar transmitime tonat drejt për drejta. Kështu, Fredi Beleri ditën e hënë do të dalë për para gjukatës së posaçme. Dosja Fredi Belerit, i cili është në burg për blerje votash, i ka kaluar tashmë spak. Por cilat janë reagimet që vinë nga Athina zyrtare, reagimet nga ministri jashtëm Dendias, vizita, si është komentuar në mediat greke, por dhe në klasën politike në Greqi, vizita e sekretarit të përgjithshëm të ministrisë jashtme greke, i cili vizitoi Fredi Beleri në ambientet e paraburgimit në Vlorë. Për këto dhe tjera ne do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë Skype në Athinë me gazetarin atje Edmond Guri. Përshëndetje zoti Guri. Përshëndetje nga Athina. Faleminderit, zoti Guri, si është komentuar nga politika greke arrestimi Fredi Belerit? Ne kemi parë disa reagime në rrjetet sociale, po më konkretisht, pra si qeveria greke, po kështu dhe opozita? Le të sqarojmë, nuk kemi të bëjmë me disa reagime, le të sqarojmë, kemi të bëjmë me gjithë implementimin të kabinetit qeveritar, apo të ishë kabinetit qeveritar të Qiraku Mitsotakis, për ngjarjen e arrestimit të dy ditë para zgjedhjeve të Fredi Belerit, gjë e cila këtë jemi realisht edhe ne, si shtetë shqiptar, në befasoj pasi nuk në gjenë pro, por pavarësisht sajt, qeveria greke, kryeministri Mitsotakis, vetë ministri jashtëm Dendias, kanë parëmuar dhe janë investuar totalisht me gjitha dinamikat që kanë, qoftë politike, diplomatike, apo edhe mediatike, dhe janë fokusuar të ngjarja e Fredi Belerit, dhe kjo duket qartë nga vetë angazhimi ambasadores greke në Tiranë, vizita e sekretarit përgjithshëm të ministrisë jashtme të Greqisë, që ishte në Tiranë, edhe, ta themi, sfera e politikës greke, si opozitës dhe të opozitës në të ngjarje e cila ka të nditur marrëdhënie dy palëse dhe si duke do ketë pasojë shumë të rënda. Ne jetojmë këtu, e ndjejmë këtë tashmë dhe është për të ardhur keq që pala greke edhe një herë shfrytëzon raste të tilla për të ndikuar tek qytetarët shqiptarë që janë 30 vjet akoma atë vetë nuk janë pajisur me një leje qëndrimi greqe. Ndërkohë zoti Guri, apo përdoret pikërisht kjo gjë nga ana e politikës greke, si nga ana e majorancës, pra që demokracisë së re ta quajmë, të kryeministrit që e drejton Mitsotakis, ashtu edhe nga opozita, duke qenë se të dielën grekët do të shkojnë në zgjedhjet parlamentare. Fatkesisht është një moment aspak i politikës për shtetin shqiptar, aq më tepër është një përtatshëm për politikën greke, e cila po e menaxhon dhe po e përdor në maksimum për benefite politike, kryesisht për atë pjesë që vetë greqët votojnë në Greqi apo edhe forca tjera. Për të duke që kemi mos pjesëmarrje dhe ndalim me vendim të gjykatës lartë të partisë organizatës kriminale të agimitar të cilët eksponent janë në burg, që është një flitet për një përqindje shumë të lartë, ku tek 78% të gjithë votuesit grek, forcat politike po investojnë në këtë drejtim për të tërhequr rreth tyre dhe për të marrë votues në kjo kategori njerëzve. Dhe patyshim, për Versailles, kemi dhe implementimin diplomatik, që siç e dini dhe siç informuar, nga gjitha anët, Greqia po kërkon llogari nga shteti shqiptar. Përveç se zyrtarëve të qeverisë greke, edhe partia më e madhe opozitare në vend, Syriza e Aleksis Tsipras apo PASOK-u, janë duke përdorur, le të themi, këtë situatë për të përfituar vota nacionaliste për zgjedhjet e 14 majit në Greqi. Dhe Syriza dhe PASOK-u po e përdorin si temë, është normale, por jo në intensitet dhe në frym aq agresive, në të se më të përdorin termin tillë, si që përdor partia e Nedhëndrit Qiraku Mitsotakis. Ajo që unë dojë soj është vërtet për të atë këtë që shofë një përplasje shumë të egrë të shtetasve grekë për shtetasve shqiptarë, sepse duke patur mungesë informacione, duke patur thjesht një anësi të paraqitjes së problemit, normalisht kjo krijon një përshtatje dhe përshtatja sjell mungesë informacione dhe mungesa informacione sjell irritimin e njerëzve dhe ne shohim një përplasje shumë të ashpër të shtetit grek me shtetin shqiptar, të pak në rrjetet sociale dhe uroj të dalë deri këtu, mos shkojmë më tej se ka ndodhur në të kaluar kur për një ndeshje futbolli shumë shtetas grek me ta themi ideologji fashiste apo të ekstremit të djathtë, kanë arritur deri pikën sa kanë vrarë shtetin shqiptar. Pra, po ndihet e gjitha kjo që është krijuar nga skena politike greke në prag të zgjedhjeve që ata kanë ditën e diel, kjo po ndihet shumë edhe në rrjetet sociale, pra në një përplasje mes grekëve dhe shqiptarëve.
Unë e them me këtë qartë, jo vetëm për rastin e Bejleri, po edhe unë që flas, unë që jam një aktivist i Kombëtarit Shqiptar në Rikim për vite dhe kam pasur një fytypol, vëre kohët e fundit që emri im lakohet fuqishëm në diskutime apo në blogje apo në grupe të mediave sociale si njëri që tentoja prezentoj dhe i ofroj i Siriza, apo ja nga grupe nacionalisti, ndërkohë që në Shqipëri po mohohet drejta minoritetit grek, po krijohen, ta themi, spastrimi, apo pretendime jashtë çdo lloji temperamenti logjik. Zoti Guri, ka një presion në rritje ndaj komunitetit shqiptar që jeton në Greqi? Pa diskutim që po, dhe kjo vjet rënë në gjitha drejtimet, që është në ata social, pra, të themi në temë shoqërore, sepse fatkeqësisht helmi që hidhet në opinion rreth ngjarjes në fjalë, të paktën nga mediat greke, është aq i fuqishëm dhe aq i çorientuar sa që edhe një mendje e shëndetshme në një moment të tillë është e vështirë shumë të rezistojë, të themi, kësaj klime propagandistike. Unë nuk dua të në asnjë rast të komentoj ngjarjen e fetit Bejlerit, sepse atë është detyruar dhe i takon që drejtësi shqiptare dhe kryesisht shteti shqiptar të jajë përgjigje, por ajo që un jam kundër dhe nuk mund të pajtohem gjithsesi është kjo frymë negative, është ky amplifikim i gjithë situatës dhe ky helmim që bëhet mbar opinionin duke mos paraqitur të paktën dy anësisë së gjithë ngjarjes së dinamikës, duke vënë parasysh që dhe rivali i Fredi Bejlerit në zgjedhjet lokale nuk ishte asgjë tjetër se një shtetas grek, pra, ose më thakë një minoritar. Pra, kjo nuk thyet fare në opinion, madje paraqitet si njeriu i Ramës, njeriu i shitur e kështu me radhë, dhe kemi nga themi përfshirjen, siç e detekojnë mediat greke, të një të shtetit turk, ku Rama paraqitet si njeriu i Turqisë, pa flasim për komente, reportaje, opinione nga gazetarë më në zonë në Greki me një bluf të thash që kalon në çdo rast të paktën anën profesionale të gazetarisë. Si janë pritur komentet e kryeministrit shqiptar, i cili pas përfundimit të zgjedhjeve lokale në Shqipëri në një konferencë për gazetarët në fakt u shpre: nuk dua të flas më gjatë për këtë çështje sepse do t'ua them më vonë, sepse nuk dua që të ndikoj në zgjedhjet. Pra, duke qënë se në Greqi, u shpre ai ka zgjedhje. Pra, çka latën në kuptohet, edhe pse nuk e tha drejt për së drejti, që po të flasë unë, sigurisht që mund të përfitohet politikisht, sepse e vërteta është që në këtë të djel janë zgjedhjet në Greqi. E theme ke qardhje, tre dekada Greqi, populli grek, në pjesën ndërmuese të tij është i bindur se shqiptarët janë vënë njerëz të pazhvilluar, janë njerëz që nuk kanë identitet, janë njerëz që nuk kanë kulturë, nuk kanë të drejtë klasin, nuk kanë të drejta njerëzore dhe kështu me radhë. Kjo duket qartë. Kjo u pasqyrua edhe me deklaratat e kryeministrit Rama, të cilat u paraqitën në media si sfidë ndaj qeverisë greke dhe popullit grek dhe mbretërisë greke. Pra, nuk u paraqit si deklaratë e cila Rama mund të ishte i vetëpërmbajtur për të pritur drejtësinë, por u kyu sikur Rama sfidonte drejt për drejt Greqinë, minoritetin dhe kështu me radhë. Pra, gjithmonë i referohen mediave, qofshin këto vizive, qofshin mediat elektronike apo qofshin këto shtypi. Ky ishte kryer artikulli. Rama sfidon Athinën me komentet të rreth çështës së Fredi Bejlerit. Unë fakt dje rastisht po ndiqja provokon për sëri Athinën. Unë po ndiqja i reportazh të Euronewsit grek dhe ku theksi me sa duket dhe i politikës greke ishte edhe tek ai muri i madh që vendoset për shkak të emigrantëve që kalojnë nga Turqia për në Greqi. Pra duket se këto zgjedhje më shumë po përdoret ajo që në Greqi njihet si një nacionalizëm. Cilat janë sondazhet deri tani për sa i përket partive kryesore për zgjedhjet e së dielës? Do të thotë një arsye, ta themi polarizimi politik, ngushtimi i diferencës në demokratisë me Siriza, ndërkohë që deri para pak ditësh diferenca arriti në 8 deri në 9 pikë diferencë, aktualisht diferenca është ngushtuar nga 3.5 deri në 6.7 pikë, siç flitet gjithmonë nga gallopet. Por në çdo rast, duke qenë që tashmë njerëzit qytetarët grek do votojnë përfaqësuesin e tyre, nuk ka më bonus politik siç të kaluar prej 50 deputetësh, kjo e bën dhe më të vështirë fushatën elektorale dhe bën më të elektrizuar. Nuk do jetë më ai primi prej 50 kush deli pari?
Pikërisht nuk është më e primi, sepse shkoj me 10-10% të kandidatëve. Kjo bën tjetë më ngushtë dhe më vështirë të themi të çdo parti që do fitojë zgjedhjet, sepse nuk do ketë ta themi shumicën në parlament. Duke mos pasur shumicën në parlament, është detyruar partia e parë të kërkojë bashkëpunim dhe aleancë me një partinë e dytë, tretë apo kështu me radhë. Kjo ka sjell dhe ta themi lehtësimin dhe polarizimin politik të dy kandidatëve. Edhe i pyetjet fundit shkurtimisht do t'i gurit, cili është roli i shqiptarëve, i komitetit shqiptar në këto zgjedhje? A ka i numër të madh të shqiptarëve të cilët kanë të drejtë vote në Greqi për post kandidatëve që pak a shumë janë publikuar që do të kandidojnë në këto zgjedhje? Lartë informoj publikun që në këto zgjedhje parlamentare janë rreth 12 shtetas shqiptar, 17 cilin janë shqiptar, një pjesë tjetër janë me origjinë greke, por janë shtetas shqiptar, të cilët kandidojnë për forcat ndryshme politike për një vend, për një ulësim të parlamentit të Greqisë. Shqiptarët në Greqi me pasaport greke, duke përfshirë dhe minoritarët, është një shifër e cila statistikisht zyrtarisht nuk është e konfirmuar, por duke marrë parasysh shifrat e publikuara ndër vite, për llogaritjet nga 170 deri në 190.000 shtetas shqiptar që kanë marrë shtetësinë greke, për të cilëve më shumë se 140.000 prej tyre kanë drejt vote. E qartë. Zoti Guri, unë të falenderoj shumë për gjitha këto shpjegime. Faleminderit.